Mi mbroma gjithve është cilësuar si një biznes e cili ka adhon një ndikim pozitiv në ekonomi, si mos në punësimin që ka bërë është fjala për biznesin fason, të cilin partit e elektorale, partit të zgjedhore, sa herë që ka zgjedhe elektorale i bëjnë premtime, përgatisin paketa dhe i kërkojnë padishime dhe votën. Kam krenësit kemë të tëftuar, zotin Gjergji Gjika që është pikërisht kretar i shëqatës fason mi mbroma mi sedhët. Zotë Gjika, uh, si paracitet uh, situata, kur them situata, duke pasë parasysh që një pjesë të vëndeve fëshinje me cilët ju keni uh, shkëmbime të biznesit fason, janë në kriz. A ju ka prekur kjo kriz? E ka prekur kjo kriz biznesin fason në Shqipëri? Të nej, në qëse e keni fjallën për krizën në përgjësi, unë pajtoj me ju, uh, kurse, kjo lë industrie aktualisht, uh, në, sidomos në vëndet fëshinjë, nuk një fë krizë për njef një ekspansion, me që nëse njësët me të hi, njef një ekspansion me dy shifra dhe ka disa vite që kjo, kjo ekspansion, pra kjo rritje <të> e prezencës kësa industrie europiane dhe me gjërë, është me dy shifra në, në rajonin ton, Balkanin ju kërëndimor, që ose kështë fjallin për të. Kurse për pjesën tjetër pajtohem që një pjesë e mire vëndet të Balkanit janë në një krizë për e fëtur dhe vëndet të fëqinit tonë. Por, që ose të flasim për të dhe industrie cila pyëtja mundet ishe që pse dalon kjo nga pjesa tjetër, pra pse kjo është që, në rritje... Që nuk, që nuk preket nga kriza. E, e, kjo ka të bëj me politika, në do shte i përmëndim dhe më vonë, po kjo ka të bëj me, me politikat ekselente që kjë, në ndjekin qeverit të vëndeve fqinje, të në guptoj Macedonin, Bulgarin, Rumanin, Bosnjen, Sërbin, me letësirat e jeshtë zakonqën, unë e kam qëtër parajs fiskale, përsa i përket bizneseve të cilët realizojnë vëndër pune, hapi vëndër pune masive, mm -hmm. si që është dhe industria, ne themi industria fason, po që është industria fason, që është fasoni, asë kush nuk, unë dhe gjëjë jo dhe profesor shu marim pjesë në për diskutime, edhe e keqë përdorin fjallën fason duke e, e konfonduar vetëm tek kjo industria të stile me material porositës, mm -hmm. Fason është gjdo loj mali i cili blersi dhe shici, pra blersi dhe porosici, është i njëti personë. Në kjovë se unë vi porosis të ju një kjindë këlltuqe, dhe po unë i blej, dhe këtë moment ju keni produar kjindë këlltuqe fasonë. Mm -hmm. që t'i ndajmë një gjërat tani. Dhe në këtë kuadrë, industria fasonë është një industri shumë me gjërë, se sa në guptojnë disa, të themi, <coughs> njërës që mërën vetëm e letra, dhe nuk një ofin realitetin, një vetëm Shqipëridu dhe me gjërë, sepse manifaktura ka qënë në jo e cila ka zhvilluar Europën, do e fillu nga Anglija, do e vazhdu me Gjermaninë apë Fransën, dhe të meresh me manifakturën, pra me prodhimin e industrisë të kësile, që ka qënë zëri nëmur një, që i ka zhvilluar po të këto vëndet dhe këtë loj zhvillimi e ka quar dhe më tej, pra në vëndet e tjera jo vetë në rajon, por të themi në Azije, më të kjo do thotë që asë për shumë, asë pak, të mos njofësh realitetin, me të cilin po zhvillohet realisht vëndyjët, dhe të injorosh shifrat kuptim plote që vinë nga kjo loj produkti i industrisë e letë dërshimore në Shqipëri. Dhe qika, që ka ju thatë që një parajs fiskale në vëndë të rajonit, pa. krasim me, me Shqipërin, si, si është kjo para, politika fiskale? Para dy ditësh është botuar uh, e përvitë shmja dhe best to invest, pra në vëndimë i mirë ku mund të investohet, dhe për të shuar kur eshe njëve, sepse këto gjëra gjëndën në internet, apo më gjërë, mundet ju them që në dhjeqet parë, në dhjeqet parë një dhjithë botës, janë gjash nga vëndet e rajonit. Në dhjeqet, e treta është Macedonia, por në dhjeqet parë hynë dhe Kroacia, hynë edhe Macedonia, hynë dhe Serbia, hynë dhe Rumania, pra duat them që kë, këto dojë vëndesh, si që ne përmëndëm, duke qënë se kanë ngelur mbrapa për për të regjimeve totalitare, që kishën për irë të shkuarës historike që se meritonin e tjera më ratë, për të arritur kohën, Pra për të qenë të denja në BE, ose si kandidatet BE, sepse këtu flasim për një grupë shtetesh, Rumania, Bulgaria, 10 që kanë hyrë, uh -huh. flasim për Macedonin, për Shqiprin, për ë, Sërbin, atere këto po reken mënyrë të tjilë që në, në gjdo mënyrë, në mënyrë, në mënyrë aktualisht me bëjnë mënyrë shumë agresive, pikërish për qasjen me antë incentivave të jashtë zakonqëve që japim bizneseve të cilët punsojnë, për e them dhe jetë tjetër mënyrë masive. Dhe kjo nuk është gjëgjë për të fshehur, në rajonin e Balkanit për e ju për ndimor, problemi në muni që është i gjitha kjeverive, kanë një më rusë përbashkët pa masive. Dhe këtu është futur tashme dhe Greqia. Dhe për të eliminuar të pa masive, duen marë masa. Unë nuk jam kundra dhe zanatëve të tjera, pa disutima apo industrive të tjera alternative për kundra zi, dhe isha shumë i lundur, por në kushtet që ndodhet sot Shqipëria, në kushtet e një mungese totale profesionalizmi, ne nuk kemi njerës profesionist, të cilët kanë qënë edhe dikur të pregatitur për shkolla, për kace profesionale e tjera me radhë. Në kushtet e një, të themi, shtrangese të arsimit, pra prindrit në shumë raste janë atë dilemën të qojnë fëmijët për të vazhdoar shkolla, po të i fusim në punë për një dorë të themi të japi familjes për hirtë edhe asaj krize që ju përmëndët pak më përpara, pra për të bajtur familjet me, me bukë, ata shpesh e rëzjedhin të dytër. Pra në këtë kuadrë, punësimi masiv i njerëzve është prioritar në Shqipëri dhe jo më kotë partit politike që ju thatë për për para vi fushata dhe ngreja e në dhe ule në në këto nërmarje a kene pari u partit politike të vejnë një riparim makinash nuk vete se dy veta e në tje lajtha i, i vishë Keni pa ju që të vejnë në një, që atë në një zyrë turizmi, që promovon turizmin, apo që për të bileta, jo, sepse tre veta janë avje. Vete pikërish në këto vëndë, sepse këtu në një në vëndë, të saktuar atemi disa qindra metra katëror, punojnë me djetra, po me qindra njërës që prodhojnë dhe aqme tepër për, për eksotë. Ishim ne tek këvëndet, tek lista e vëndeve ku mund të investohi në... Unë ja, fola për 10 qënë e parë, ajo kuptohet që ka një 300 vënde dhe në një nga këto të 300, pa disutim që e Shqipëria. Pa disutim, por jo në 10 qëtë para, së në 10 qëtë dytë. Ju thatë që me drejtë, që partit politike në kofu shatash uh, ulen, vinë, diskutojnë me biznesin fason, bëjmë premtime për paketa lecuse, uhum. fiskale, nuk kanë qënë ajë sa duhet më bështetë këto paketa fiskale nga në e qeverisë që të mund të, të bëjnë sa më tërhejtës këtë loj biznesi? Sot, fatë kejësishë, në duhet të pohoj që përveç se asaj që nuk duan të bëjnë, ka dhe një që zdin të bëjnë, ka dhe një vektor që është mosdia. Dhe kjo shumë e rëndësishme, sepse në shumë raste, nuk akuzohet një njeri pëse si ditë gjitha, nuk akuzohet një grup njerëzish pëse si ditë gjitha, por vjen para një akuzë shumë të rëndë sociale, kur ua bëjmë të qartë të tjerët, grupet e interesit, kur ju abejt dhe qartë, edhe, edhe shifrat që kanë për para, nga vetë institucionet e tyre, unë duhet i kujtoj që 32% e eksporteve e zonë pikërish ta material për rësicit e industrisë letë dhe dhe të tekstilit dhe të kudzër. Pra, që fse ti shef, shef shifrat dhe thua, Si ka mundë që kush janë këta, da i ulem seriosisht, me një të tretën e eksportuzë, si mundë të i bëjmë më shumë. Gje që e kanë më bërë vëndet e tjera, nuk ke nevoj të shpikër, se ne keme edhe një sindrom nga kohë e komunizu që duhet të, të, të shpikin o. Jo, jo, shifë si e kanë bërë tjera. Dhe pse të tjerëve u delë kër e bëjnë me atë të Kjo është pytja, që këta nuk arita përgjigje, sepse këtu pas ka të bëjnë me nivelin intelektual, me, me shkollat që ke bërë, me uh, këshiltarët të cilët ofron, nuk mundet të fërfrosh për o vëdhërë shqipërisht shefë më të ri sa i ke këshillonë, edhe të tjera më ratë, që ofse ti do të bëshë këtë sens humori, atere uh, gjdo gjithë do vej në sarkazëm sarkazm përfundonë, pati sotim. Në që do a marrë seriosisht problemin, atere problemi thuhet, si ka mundësi, që këto vëndë, Makedonia, ka paka shumë njëti nivelli e tese si ne, ka paka shumë, të njëtën performansi ne, ka paka shumë, të themi, të njëta troka si nëhet, të njëtën uh, qasje ka shi uh, klientve, të njëtën uh, kohë, hargjimi për minutet, ti mos i futemi janëve teknike, mm -hmm. plus minus ne jemi si e ndarë për gjusëm, e Shqipëria ndarë për gjusëm. Këtë të njëra gjusëm, ven investitor dhe shumë serio dhe shumë potencial, edhe tjetra po të kush se farë. Dhe pse këta ofrojnë e, këto gjëra, pra lecira, fiskale, tjera pra, dhe ju nuk, e, ti nuk i ofronë. Ja, ku ku janë beneficet e këti dhe ku jam, ku shë i analizoj këto? Dhe ku shë u një ditë për këmë të këtë analizoj? As ku I bjetë me jetër në lapsit, është jetër i formullë që gjdo vitë qëto taksat, qëto tative, qëto edhe kujtohet se këshu do rritet bugjet i shtetit, në anë atjetër harrojnë që rritet një pak nëjësie madhe, kriohet një hendek shumë i madhë i asaj që kë vetë këta i kjoj partneriteti, qeveri i biznes, po që kriot një ndek shumë i matë. Elementi në mund një, një bashkëmunim, një edhin një patisutim, është mirëvesimi reciproka. Kërë, ka vite që është thyrë. Më mm -hmm. disë biznesit dhe... Do, ka vite që është thyrë. Tëpse, u prëntua që nuk do luen. As taksat, as të timet, për kundrazi, ato u rritën me 50% dhe nuk është pak të rritur 50% në një vënd si Shqipëria. Po flisni paketën fiskalit të 2015? Po, po edhe 2016, apo ato gjasa ka. Dhe di pse, e them të. Në që se të bësh një analist të shifrave, ju pa të disudim nuk i keni, për unë do të ju afroj, mm -hmm. ne kemi bërë një studim në bashkëpunim me një kompani Gjermane, si dom, me fasonizë, një, një, në Shqipëria ka normë më të ullë fitimit të kësaj lë industrie në botë. Vëndi i fundit me fitim neto, është Shqipëria me 512 euro për punëtor në vitë. Që të kuptoni ju se që diferencë ka, vëndi para fundit, është Macedonia me 1820 ca. Që i bje më shqipësa tre fish. Fa, tre fish. Po. Pra, e kuptoni, vëndi fundit me vëndi parafundit fundit, lu me tre fish. Pse, thëmë të, sepse në qofë ti ke një non-fitimi, ka i këtë ullët, neto, ti nuk e mundësi, as të investosh të teknologi, as të investosh në, në formim profesional, e, themi elitar të punojnës vetë tu, nuk e mundësi, as të investosh në mbyllë, atët aqë të kërkuar mbyllën e ciklit të prodhimit, më nërë tilë që Medina Albania të vi sa më natyrshën në këtë, sigur se nuk mundet bësh edhe atë propagandën efektive, agresive, të munguar në kohë për të thithur investitorët e uaj. Atere, që anë dhe, <coughs> të gjë që ti e lë mangut të këtë treg, e mbulojnë tjetër kush. Dhe këta që të cilët janë njësur për të zgjedhur një, dy, tre vëndë, pikërisht zgjedhin atë që u afron këto gjëre që ti nuk u afron. Dhe nuk bën një logaria fat ja, në total, në total, e, the, e theksoj këtë, që sa del kjo logari, sepse në pamjet parë, kur je këto incentiva, 10 vjetë patatime, 10 vjetë pat taksa, të duke që... Por, ku shfiton? Dhe kjo logari bëhet mas 10 vjetës. Pra në kjo unë do të ja për të incentiva, në fund të 10 vjetëve, unë pres kaj, në të ardhura, pres këtë nivel punësimi, pres të nivel jetese, pra të themi rritjen 7% për shumë, do që të të tjetë rritje gjdo vit rrëth 1% dë rogat, e të tjera, e të tjera. Pra, në fund, bëhet kalkulit, nuk bëhet sot për 10 vjetë. Bet, mm -hmm. vitin e 10, dhe të gjithë të shtetet që kanë anëfruar incentiva, unë e theksoj të të përkoshme. Pra, kjo nuk për do vazhdoj. Këtë vëndet rajonit, pra, ka pas vëndet rajonit që kanë ofruar taksa zero për një fatë? Për, këtë po them për Macedonia. Macedonia 10 vjetë pa taksa. Po, po të ofron 10 vjetë pa taksa, 10 vjetë pa tatime, 10 vjetë me dividend zero. E ke dogana vjenë, doganat e ty jo ti të tyjo, dogana ti e kupton shumë mirë, të vinë tatimet atimet e ty, jo ti të të Ju e kupton shumë mirë, do në që ato të të kjo, se është i plasje buzë e kjo në Shqipëri. Do uh -huh. kjo është i prishje tjetër gjaku në Shqipëri, kur përmëndë këto dy emra, e, të cilët pa të diskutim që kanë një namë mizerabil në komunitetin e biznesit, uh -huh. dhe e, aty mene institucionet përkace, pra mene institucionet që janë posaqërish për këto në zonën përkace që dhe zonë e lirë ekonomike, nga anë atjetër, qëfar bëhet, në qofë se ju do ndërtoni atje, deri në një shifër caktuar, e cila në, në Macedonia gjusë milioni, në, në Sërbi e shërët një milion euro, ti subvencionon shteti nga gjithë investimi që keni bërë. Mm -hmm. Pra që kjo, se kjoj investimi më rekullushën, do ishe bërë Macedoni, pronari të e do ishe në këthyrë 500.000 euro më rapqë. Përës si jam pakës, no, pa, pa, pa disutim. Nga anë atjetër, subvencionon rogat e punojzve që do marësh në punë. Pra, në mënyrë indirekte, ju jep juve vlerën neto të asaj që ju keni shpëtuar për, për gjdo punonjës nga ndima sociale. Pra, e thënë më, më e thjeshtë. Në që ofse do marësh një punonjës, ati do marrësh me kjindra, kuptohet, sepse thamë është punësimi masiv, për një punonjës, një e futën punë dhe e garanton që unë du të mbaj këtë në punë për 10 vjetë, ti merë gjithë beneficet që kërë ka nga ndima sociale për 10 vjetë. Pra të zëmë në kjovë se është 50 euro, kuptohet do shumëzohet me 120, se janë 12 muaj për 10 vjetë 120, dhe ju e kuptohet një vetë shifrën. Pra, të gjitha këto, bëjnë që biznesi, pra në kjo se pra do ta ktheja të godina jojnë, do mërë të që dhe një 1.2-1.3 milion të tjera, dhe 500, pra me plus minus me 2 milion investim, që kjo investim, i kthejim mrapë Dhe kjo i kthejim mrapë që në dhjetë ditve, jo të presë është i një 20 vjetë të të që të e, kjëtë, e, jo gjal... të kthejim mrapë që, që je gjallë. Ose jo të thonë që të akthejim dhe së si të akthejim? Sigur se, po, dhe po, pa të disu tim. Tu flitet bërë në dhjetë ditës dhe, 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 dhe garantë kush është, jo se ka institucionë e bra, ka, pra, ka serëzit, Ka seriositet. Garant është gjukata e Strasburgut, ose si faze finale, ose si faze par, gjukata e Frankfurtit. Pra nuk meresh me gjukacit e talentuar asë në Shkup, asë në Tiran. Po meresh, po, me ata të cilët ne dim, do më thënë, që japin drejtsi nga mjëzin dark, po meresh me ata që janë në Frankfurt dhe pasaj Strasburg. Pra jepi garanci absolute. Dhe, që leket e tua nuk do vendon, po investimi jytë është serios në këtë pjesë. Mm -hmm. Atere, qëfar mund dhe të vine? Qëfar i ofrojmë të njëtit person? Unë, po edhe kolekte e mi, flasë domës tiranës, apo më gjërë, apo të e, dursit, apo të vlorë. Ne kemi pasur rastin që kemi pasur e, të kontakte me të njëtët person që kanë qenë atje, që do një të investoni në Shqipëri, po kanë bërë dhe i, Makedoni, i në Macedoni, kanë bërë dhe i gjiron në Sërbi dhe nuk janë kërë më në Shqipëri. Dhe ne nuk kemi këtu një, dy, apo tre rastit se natyre. Kemi me djetra. Kjo është arsye që ne ngremë zërit dhe themi që sa së shvonë, të bëjmë dhe ne si vëndet e rajonit, të bëjmë i të denjë si vëndet e rajonit, më njërë të tjilë që t'i ofrojmë të një datë beneficë, që ofronë rajoni jo në blok, por veç e veç, por ama të gjithë ofrojnë një blok incentivash përveç Shqipërisë këtu ka i diqka që qalon, do më thëmë, në mënyrë të tjilë që neve e kemi kërkuar dhe do vazhdojmë të kërkuar për disutim. Po dukë si kur ajo paketa fason që kalojnë komision, që kalojnë parlament, që u trumbetua me të madhe, që dhe ishte një mbështetje për këtë loj industrije, okay. nuk i pas ka dhënë në rezultatet e dura, qoftë në, në rritje punësimi, qoftë në thithjet e investitorve të tjerë, Ka pasur investitor në vitin 2015, do t'i gjika që përshka këtë ndryshimit të, të taksave, pra të rritjes të tyre, janë të dhe nuk kanë, kanë zgjedo Shqiprin, pa vërësi se mund të kënë qënë hapat e parë për të vendosu për të investuar këtu. Pytja është më e vëndë, por kur përvëndet paketa fason, paketa fason nga pasur disa pika, mm -hmm. nga tretet sa pika, dhe që të flasin konkretisht, do të imarim gjithë pikat një mjë, në analizë Dhe atje do të shifri që shumit se tyre nuk janë bërë. Nuk janë bërë. Për shumë, ju është këthyër të vëshëja? Është që ishte e premtuar dhe ishte një nga pikat e kësaj pakete? Situata është më keqë se në Sistetar. kjeverin tjetër. Sepse u premtu që jo që si qeveria tjetër, ju, ju avonon dhe disa muaj, por ne do të bëjmë dhe në automatike dhe brënda një muaj. Situata sot është skandalë. Uhum. e ripulsimit të kërqësë. Në qëfëse unë mund të thejmë, qëfëse i fjali, nësa po të dalë këtej, kolekte mi, do të qajnë telefonin, do të thënë që e, ti nuk je fraditetit. <hê> dhe unë nuk mund të tje përhirtë të emisioni, apo për të lojalitetit të japi gjinjeshtë. Rimbursimi të vëshës, e deklaroj këtu publikisht, është një skandal në Shqipëri. Do unë thënë, të të marin leket, e tua, të marin në atere kur duon, pra në një moment x, uhum. me ligjë, duke shkelu ligjin me të dy këmbët, me të dy duart, me, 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 me qatë mundin, mm -hmm. duhet të takëthejnë më apqë, Duhet të heqesh i kalvearë, vuajtjesh edhe torturën që ta marrësh në qoftë se. Nëse duke ta marrësh? Në qoftë se, se. E me, eba kjo është skandal, e Dhe shumë pra filonë, sepse të, duke jo vetër që si jetë beneficje, për janë ndzinë dhe jetër, Këtë marim në si shumë, se në Evropën të marim në si shumë. Vete në Angli, hapi biznes, vete pyet kolekte tu, se tani Shqipëria është ashe apur, ne nuk mundet nga blokoj më, s'ka më, që të blokoj. Thot a 6 gjash muaj të parë, biznesi, thot, asë disutën që nuk të nuk ashtu, sepse do shifet si do e që si do e që, që të, të tive shumë i këtu. Ty ta gjenë atje ku e hap ti, vetëm kur i shef sa ke filluar të lyesh, vinë ata vjej tatimet, vjen dogana, vjen inspektoriati punës, vjen kyje, vjen aji atje, i këtë gjithë. Lekët, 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 pa fillu punë. Uh -huh. Po, normal e shkjo. E po, thuti, hajde mos e këshu është e ti e kutë, vesh. Vete në Francë, një vitë, nuk mundet të pagu në Francë. Nuk pagua, pa parë bilancin e fundit vitit. Në Gjermani e këtë deri dë vjetë në vartësi të rezishmërisë të biznesit, të riskut që merë për si për, për të shakujton, sepse riskon parate tua. Po se mi në për Italira e për tjera që subvencionojnë, apo si që tamë dhe më përpara kur hapën dhe punë. A të pëse ndodhë kjo në Shqipëri? A të pëse duhet vikë në atë në Shqipëri? Për qa? Se kemi detë të ka detë nga nga tjetër e Adriatikut, apo se kemi djelë, djelë që qyrë zotit me zdejë nuk i mungon, për qa duhet vikë? Pra ndaj ne duhet i vëmë një shikë kokës. E të orë qa bëjmë ne? Shqe ka në këto këshu këta, shtetet tjera, këta shqe e këta edhe ne nuk e merë kemi do të. Pasë e fundemi të nivelli tjetër, se si është korupcioni, se si është... Ka këtë loj presioni është për shkak se uh, administrata, ligjëvënsit, janë të vendosur për të zbatuar ligjët, po, apo ka, ka një hajtë e mërë di, që Me anë të këti presioni më të më thënë të kete dhe, dhe korupcion. Jeta ka të reguar, edhe historia njerëzore, ka të reguar që ku ka diktatur fiskale, ka dhe korupcion maramëndës. Këtë po përsa harojnë kur të që janë sot pushtet, sepse këta do vinë, do hikin, por jetë a vazhdojnë dhe gjithmonë, diktatura fiskale është oqeruar me korupcion më Në gjithdo vëndë, duhet të apur librat, duhet në ledzurë. <tështë> sot që shqyrë zotë i që libra e ka dhe internet, dhe do dalin të la, se do në të ledzuar e kam, sepse nuk kam jetuar unë një ja njëmi vjetë, por gjithmonë, kur është shtrënguar, gjithmonë kur është shtrënguar, ana fiskale, në gjithdo, perandori, mbretri, apo republikë, qofshin. Gjithë mbon, ka pasur një rritje galopande të, të korupcion. Kjo është arsye, një një arsye, që ne këm gullë në fund vitit që shkoj, që mos e rrit nivelin e taksove. Tërse të së shëtën që po rrit e nivelin e taksove, do rrisë është dhe nivelin e tardurove. Dhe në fakt rezultoj e vërtet. Dhe Këtë pa të disutim, nga të dhënat ka rezultuar që po nuk, nuk është ka pasë të gabim. të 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 Pra, biznesi e ka këshilu, ka qënë hera parë që gjithë aktorët e biznesit kanë qënë unison në propozimet e tyre në parlament. Unë flasë të për dhomën tonë, flasë për biznes Albania, flasë për dhomën të tiranës, flasë për dhomën amerikane, të gjithë ishë në në njësën duke dhe mos i rritë taksa. Sepse do të rritët, se ajo është diktatura fiskale, pse kush është? Diktatura fiskale, mos pritë tani tali me kalashë, ose tali në kjo se ne nuk e kemi perceptimin, që unë po flasë pikërish për të gjë, atër, atër që ndodhi, u rritë më njër galopante korupcionë, sot e ke të rritur korupcionë, pa diskutim, sepse ke rritur ti me dorën tëndë, ke rritur pikërish në mënyrë të pa dhe të pa drejtë, pa argumentim fare, ke rritur 50% nivellet e taksat. Atere, pa tjetër që këtu do shimë ata që janë lëmë. Dhe ata për e tregojnë se qërë po bëjnë, kur ju, edhe ju e po uatë, si që di gjithë shqiptare, që kjo nuk solja të priqëvëri që kishë. Dhe është fare normale që ti në vend që të stabilizojë një nivell takse e cila u mirë pranua 10%, A, së që thënë që gjdo gjë që vjen bëm për arsi jo të shekejqë. Kjo për që mund kje i e mirë për biznesin e më gjërë. Atere, stabilizohet, perfekcionohet, rrit bazën, se dhe ti ke pun, a, rrit bazën, sepse në një, një në dy biznes e paguan në Shqipëri, njëri paguan e tjetëri së paguan, a, pra rrit bazën, bëj dhe atë të paguaj, bëj dhe i 50% që jetër pra të paguaj, dhe ke bërë të parë që do të rritën të ardhur aty, apo nuk do të rritën. Po në momentin që ti shfridzon, figërisht të 50%, dhe këti i vë gjithë barën fiskale, dhe gjithë atere, do më zdo që edhe këj, duke parë majtas djathas, do, do gjejë mundësi të shtirimi. Uh, Qaj dini, buda dhe i dini, dini biznesmenot? Psa ta që bëjnë miliona janë idiot? Uh, kjo është perceptimi këtu? Uh, kjo se kjo është perceptimi, atere, ne, ne jemi në fazën primitive të, të zhvillimit të qëgjerisë qëparë. Jo, ja, biznesmenet janë shumë zotë dhe janë shumë zhjurë. Dhe në ka pasur lokomotiv Shqipëria, që ka quar për para sotë, është pikërish klasa e biznesmenve shqiptarë, të cilët e kanë bërë këtë biznes, dhe kanë bërë këtë Shqipërit lullëzoj këshu, eh? jo me gjakë, jo me djerës, po me gjakë. Dhe sot ne që flasim, ne nuk është se po flasim sepse aman eh, duke kërkuar më shirë të kjeverirë. jo, ne flasim sepse drejtësia është shkullur nga femelet, dhe ne kërkuajmë drejtësi, që kë biznesi të jetë rrugë të drejtë, me drejtësi, mm -hmm. si të zbatojnë ligjet, ju përmëndët paketët fiskale, të fasonit. A di di një që gjysma marë paketës është, ju lutëm zbatoni ligjet që keni aprovuar vetë. Po ka turp më të matë të beti ligjë, ku gjysma e neneve të ti, ti tjetë ju lutëm zbatoni ligjet që ju keni përë. Dhe e dipë se thekëzoj, sepse asë një, e dipë se nëthjo, keni të juar në një që është dënuar, që i ranë qafë biznesit, në i doganjerë, në i tatimorë, në një inspektoriatë, se janë e janë 20 inspektoriatë. Keni djuar një, të juar se ju jep lajme, ditë për ditë. E filani u dënu, sepse i ra një gjafë biznesit. Në këmi parë në një policë, për edha i kur është gjiruar me, me kamerë, që ka po skandal mes të qyteteve. Edha ta nuk dhjetë, po për momentin janë pezulluar. Këtë gjurë në i jo. Po sa për thuet që filan biznesmen u bë kjo filanit ju kap kjo po e, në ma une ju kap kjo po këto pësë jepe. Pra, është jo rendim që dhe qoftë se gabon në nëpunësi i shtetit, këju e bën nga padia. A ma në kjo se ka bon biznesmeni, jo të gjithës është ka pa dhja. Po, kjo e ka me qëllim shumë të largët, e të tjera më rafë, dhe vlojnë masat ndëshimore. A, kjo është. A të redirikë dohet si shumë? Dhe këpre ti të vijin këtu, të investojnë se kjo është dhe qëllimi i gjithë kjo apologie që bërojnë. I keni kërkuar, zotit Gjika, pavarësirë se nuk kanë dodo në njërë që paketa fiskalit të, të viti, do me thonë, do djenin ti të pakton, do fillojnë diskutimet për paketën fiskalit 2016-ës. Keni kërkuar të tjera masa letësuese pra një paket tjetër mbështetëse për të ndryshuar dhe për të futur në të nene që më më shumë si biznes? E, ju kemi të drejtë më klara, sepse i kene bëndi këtë pytje, por dhëtë keni parasysh i diqa që qëfar ndodhi se njërëzit të zjerën e konkluzion. Ne e pëmë këtë e që me shumë seriositet vjetë këto fazat që thoni ju, na vindin letra, dërgonim letra, kjo kështu e kjo kështu e falem dherit shumë, ju, dhe në fundu bëtë që a dushë. Pra, edhe topin e morën ata, dhe penaltin e gjyden ata, dhe kur së bëj gol e gjurin prapë e përsërisni penaltin, dhe risat bëj goli, dhe do ditë e ditë, shkjau i 6 e 0, o s'kasë barote se edhe albitri që i tyre, edhe kur të bëjmë ditë e 6 e 0, do barote në deshja. Atere këtë vitë, për qatë dhe që prapë të bëjmë një të Kush janë element garantuës? Pra nuk do bëjë pjesë e diskutimit të paketës fiskale? Po që pjesë? Po për që do bëjë pjesë? O bëjë vjetë. Po që fitu? Do bëjë i propozivë. Do bëjë i një, po për që fitu? Që njerë ju gjerë konkluzionë. Për që janë gjerë gjithë të forësa, ato gjithë energi? Shpesherë mund vete mëndë e thëmë, së ratë duan i dera, edhe i vjetin i të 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 Qa për fitum në vjetë? Asi një. Nuk dhe më asi një, asi u bë si që ishte propozimi, pra propozimi është ky. Dhe propozimet e tjera ishte këto tjera. Të një qinë të e propozua, të një qinë të u aprovua, po këshu. Kjo nuk ka do të po, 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 ja. Kjo është rast unik, është për të përgëzuar. Pa i shumë bashkëpunuese qeverisja e... Pa disutim. Shumë nuk kanë do të kur. Do më thonë, N nuk në nuk majmë në jërë, u bëra kaj vjetë që përra në biznes, që të këtë pasi i reakcion masiv, unik, të gjithë shëqatave, të biznesit, dhe të mos reagosh fare, kjo është rast principial. Mm -hmm. Të vëtër parsor. Nuk e kam pa unë në jërë të lojë reagimi, as u bëra kaj. Me gjitha të jaku është situata, dhe ne nuk është se qanim vetëm më halin tonë. Mm -hmm. Dhe e didim këto përfëndon dhe. Dhe duke didur se pasojat prapë ne do t'i ham, i thoni mos e bëjkë shumë. Jo do a bëjë shu, dhe kjo është situata atë të rritë. Dhe në fakt, kur bëhen pastaj analizat për të thënë nëse i kanë arritur rritur apo jo përëntimet që ka bëmë për mm -hmm. në rrasi konkret për punësimet, a është rritur apo jo punësimi, ju i një të parët në cilët forsat politike <laughs> tregojnë regojnë <bilansë> tyre <laughs> e tyre në mërë. E, ta një unë do, do këtërështoj qikë vetë, ta një, punësimi është i vërtet. Uh, unë kam shifrat, dhe punësimi nga 2013-a në 2014 është i e vërtet që e shërita. Jo, them, këtë lojë, pavarësit se kjo është një mirë që i bëhet kombit, punësimi, pavarësit se... Tanit që t'jemi në biznesi... ne jemi në këtë punë uh -huh. për biznes, për fituar. Doa dhe që ti bëjmë që qarta, ne nuk e hapim një fabrikë që ti bëjmë ndër një 200 vetave që janë në rrëthe rotu të fabrike. Uh -huh. Në rrath pari bëjmë ndër vetës që këtu dhe t'jemi qarta, që Sigurisht? që biznes jetë. Por punësime e shritur, kjo është e Dhe në ka pasit në i pik atje që ka funksionuar, ka qenë ajo e nëzitje së punësimit në mërmjet sa incentivave financiarë. Mm -hmm. Kjo ka funksionuar, së s'ke. Munda të bësh kritika sa të duesh, por në krasim ato të zerot, mm -hmm. kjo ka funksionuar, unë nuk mund të ta prekte, Sigur. se pasaj bëhem i pabërten. Mm -hmm. Kjo ka funksionuar në krasim e tjera të kishën funksionu, të gjitha, asaj unë mundet i futesh asaj, dhe toja edhe kjo mundet bëj kështu, e shu, e shu, e shu. Por, në në rrasi konkret, kura jo ka funksionuar, a si ka funksionuar dhe të tjera, nuk ka funksionu fare, si shtati atyur i e është bërë më keqë, nuk t'japin leket. Ate, që mundet të mene mund me këtë, kur duhet mene me një mbërsimi, dhe t'i bejthiri edhe jërë tjetër, që ore, vini kishë i kokës, këthejni leket biznesit, se biznesit fason, nuk ka burimet tjera për të marë leket. Se është dhe i gjithë tjetër që, ore, po pëse do kjojtë të rimbursojnë? Nga dy burime i marim në një Nga partnerët të cilët u qojnë punën, dhe marim uh, riskën, atë reston mrapa që janë parat, uh -huh. por këta që i qojnë në 82.7% të rasteve janë italianë, se me këta bëjmë bëj, bëj, eksportin, uh -huh. dhe ju e dini që do të të italian, që t'i vonojnë me, me muaj, me muaj të tërë të lekte të pra shumë nga kolekte mi që punojnë me italinë, Ne jemi sot në fundë dhe majtë, jam të ljumëtur një gjostë të doken marë parate janarit dhe të shkurtit. E, dhe burimi, dy të shëri bursimi. I të vëshës. Tanë i, tanë i, këtë t'je blokonë, këtë t'a ka bloku veta i, atës përse do merësh. Zotë që ka unë, falenderoj shumë, urojmë i gjithë zëmër për se ju pak të të që keni betër të zhgënyër me të drejt, me paketën fas... fasone që është bërë, por dhe me paketën fiskale të këtë viti, gjithësë si uroj të ndryshoni mundi dhe kur të të ketë thire nga qeveria, të uri në të rrëje, se pabarësish mërën e posë mërën e parasysh, më mirë është të thua është ditë shka, ashtë si të si të kese sa... Nga, jo, ne, ne e, kemi shumë serios, mm -hmm. në, sepse edhe kërkesa t'i themi një gjërat, në parakitjen për e vjeqme të përsa i përket projekt bugjetit. Në momentin kur unë shofë që asë një nga vrejtjet e mija, edhe kur të vrejtjet e mija, se këtu ka të i diçka tjetër. Mm -hmm. Pjesa ajka e shëgjerit shqiptare sot do në pjesën private, dhe, dhe të i vërë gjishin mirë kokës qeveria. Dhe dhe aji qeveria nuk ka kur ekonomistët që kemi ne. Mm -hmm. Nuk ka kur juristët që kemi ne. Për kundar e kundërta është e vërtet, të keku nga ka marrë disa me qera. Po, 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 shif e emrat, unë zdu të përmënd e emrat, po të komiteti edhe ajo, mirë thasht keku, të këshili ekonomi komptar, ka marrë disa nga rrisët tanë me kjera të profitit privat, sepse nuk ka vetë, e duhet a thotë jetit nërshëm, nuk ka mund të kalibër. <panashtim> pra, po pikërishma, po pse për nëndërtojët keku? Ndërtohet sepse nuk ka kapacitete që ta këshillojnë, po të kishe kapacitete e që do, do, do të <pacitetet> mërë të mërët, do të mërë po, më të mërë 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 të të mërë që të bëjmë propozimet e tjera me logaritje të përkatës e vendjetët, ku kur ti nuk dëgjon dhe nuk ledzon, atërë bashkëpunimi nuk do të thotë monolog, bashkëpunimi është pak të dialog. Në falenderi shumë që ishit sot me mëni. Unë i falenderi uve për mundësi që në Të ndërruar të rishikues, intervistën me Zotin Gjika e ndishtë një sërish nësër i transmitim në 12.30 bashkës shimin nësën mbrëmi në atë një.